tavolin, po nga që je vetmja që s'do si mbështetje, kështu që nëse s'do si mbështetje, aplikimi indirekt tek Këshilli Kombëtar i Territorit dhe do merrem unë personalisht që ta marrësh lejen bashkë me medalje. Atëherë përshëndetje, unë jam Shpëtim Hala, antar i plesisë fshatit Librash Qendër. Do të falenderoj qeverinë shqiptare sepse realisht në çdo fshat librash dhe paktën qendër komune ka asfalt, është shtuar shumë sipërfaqe me asfalt. Unë kam një merak, meqense fshati im, duke vazhduar në Librash Qendër, është mbi qytet, pastaj Librash Katund dhe më pas futesh në zemrën e Parkut Kombëtar Shebeni. Normalisht bashkia ka bërë asfalt deri në fshatin tim, ka projektin për ta mbyllur këtë vit paktën siç kemi pas bisedën me kryetarin deri në Librash Katund. Të mbështetet bashkia Librashit për të vazhduar asfaltin deri në fshatin Qerrisht, e para sepse është zemra e Parkut Kombëtar, për qenë Parku Kombëtar dhe më i akseksueshëm për turizmin sepse është rritur numri i turistëve që vizitojnë Parkun Kombëtar. Pra Parku Kombëtar nuk është vetëm Fushtuta dhe Stebleva, por është edhe Librash Katundi, Shapka, Allajgjyzi, shumë vende të tjera. Pra është më shumë për ta çuar deri në Qerrisht që përveç vlerave turistike ka edhe një vlerë historike. Qerrishta është fshati që ka strehuar 26 hebrej gjatë luftës së dytë botërore, duke i shpëtuar nga pushkatimi nazist. Pra, përveç se rrisim zhvillimin e turizmit në zemrën e Parkut Kombëtar Shebeni, i japim zhvillim. Të doja që qeveria ta mbështeste këtë dhe doja gjata rastin t'ia kërkoj kryeministrit të vendit, që përveç se të zhvillojmë turizmin, të japim edhe një Qerrisës një hovë, pse jo të bëhet edhe një muze i vogël historik për atë që kanë bërë ata njerëz për të shpërtuar hebrejt gjatë luftës së dytë botërore. Faleminderit. Për sa i përket të pyetjes që drejtove, ne kemi përfunduar fazën e parë të shtrimit me asfalt të rrugës Librash Qendër. Kemi planifikuar me vendim Këshillit Bashkiak këtë vit do financojmë fazën e dytë deri në Librash Katund. Tani, për jetë vërtetës, nuk e shpangim dot prap Taulandin, sepse ka qenë një luftar i paepur për korridoret e qeverisë dhe të institucioneve të Fondit Shqiptar të Zhvillimit dhe kështu me radhë për gjithë këto punë që janë bërë, por ajo që mua më vjen mirë është që pasusja e Taulandit e ardhur këtu në Librasht edhe me bekimin e tij, Bora është po ashtu shumë e përkushtuar, ndoshta jo aq e zëshme publikisht, por të jeni të sigurt që ndjek me shumë përkushtim punën e bashkisë, edhe të bashkive këtu, edhe sa herë takoj i them përveç Librashtit ke ndonjë gjë tjetër, sepse aty e di që do ma thuash, kështu që patjetër do ta shikojmë me këtë. Ideja e muzeut më pëlqen shumë. Po do lidhemi nëpërmjet zotit Demo, se këtë kemi në urën tonë me ju. Po kjo urë garanton gjithë qarkullimin e ideve që do lidhemi dhe projekteve. Do lidhemi me Agjencinë e Planifikimit për të bërë një projekt. Edhe pastaj do ta gjejmë mënyrën ta financojmë projektin. Kështu që të falenderoj për këtë ide, sepse ajo është një pjesë e artë e historisë tonë, edhe kudo ku është e artë ajo, pjesë e historisë tonë, edhe është një nga medaljet më të lavdishme që në radhë parë muslimanët shqiptarë i kanë vënë vetes në gjoks, që është një medalje që shkëlqen në të gjitha kohrat edhe në këtë kohë. Kështu që duke filluar nga ata që agjërojnë, ju uroj tu jeti pranuar agjërimi, por edhe nga ata tjerë që nuk agjërojnë, pashin çdo të mirë dhe pashin dritë në shtëpitë e tyre, sepse ishin gjyshrit
e tyre në radhë parë që e bën këtë medalje kaq të shkëlqyeshme, por edhe të tjerët, patjetër edhe të krishterët, edhe ata që nuk I përkasin asnjë komuniteti fetar, e bën Shqipërinë që të jetë krenare për jetë me atë histori. Kështu që ku kemi mundësi që atë histori ta nxjerrim në pa, ta nxjerrim në pa, edhe për atë arsye që the, për të fuqizuar turizmin ton, duke krijuar më shumë atraksione të natyrës së turizmit historik edhe kulturor, patjetër. Erdha sepse kam mësuar që asnjëherë nuk ja vlen të tregosh si është e vërteta në momentin kur bien të gjitha llojet e daullave, të rrenave, e të shpifjeve, e të poshësive. Është e kotë. Duhet durim, duhet vazhduar puna me këmbgulje, siç kemi bërë këtu, se kemi edhe Edi drejtori, ishte shumë I shqetësuar, ishte shumë I ngarkuar psikologjikisht nga gjitha sulmet, më çonte mesazhe, edhe unë thosha, është I ri akoma dhe nuk e kam mësuar që në kohën kur tundet vendi nga daullet dhe nga balta, duhet vetëm bërë puna, fokusuar dhe puna. Dhe kur bie zhurma, se fillon I zhurmë tjetër, thuhet e vërteta, tregohet e vërteta, ditën për diell, dhe është fiks ajo që pastaj ju kthehet e gjitha surrati. Për turbin e tyre. Dhe njerëzit që akoma I besojnë atyre zallahive dhe atyre zallamagjive, e kuptojnë përsëri që pritje se nuk është kështu. Nuk është kështu. Nuk është hape rren, ditë rren, natë rren, nuk është kështu. E përsëris ne kemi plot arsye për të kritikuar. Unë vetë mendoj që jam socialisti më I pakënaqur, edhe pakënaqësia te socialistët është virtyt. Por përtej gjërave që nuk shkojnë ose që mund të shkojnë më mirë, tërësia e gjërave flasin vetë. Dhe ne nuk kemi për të lejuar të na ndodhi përsëri ajo që I ka ndodhur shqiptarëve shumë herë në histori, që pikërisht kur janë afruar momentit për të marrë kthesën e madhe, janë gatruar me këmbët e tyre. Dhe janë gatruar me këmbët e tyre për shkak të shqiptarëve, jo për shkak të tjerëve, as për shkak të armiqve. Më të egrit armiq të shqiptarëve janë shqiptarët. Kjo është e vërteta. Në kohë të ndryshme, në pozita ndryshme, për arsye të ndryshme, por kjo është e vërteta. Siç është e vërteta që gjithë çfarë bëhet në ato pocaqi protesta, që janë si jashtëderdhje njerëzore në bulevard, bëhet vetëm për fotografit që prodhohen nga zjarret dhe nga dhuna për të çuar në për botë. Për të thënë, ja, kjo është Shqipëria, mos shkoni në Shqipëri, mos bëni turizëm në Shqipëri, mos investoni në Shqipëri, mos besoni tek Shqipëria, se Shqipëria është e zhytur në korrupsion e bla bla bla. Si që nga Shqipëria e zhytur në korrupsion, kur korrupsioni në Shqipëri po luftohet më shumë se çdo herë tjetër, dhe kur po të shikosh faktet, sot që flasim, edhe rastet që trajtohen dhe që janë trajtuar, janë 85% raste që I përkasin mandatit parë dhe mandatit dytë, dhe
në të gjitha ato raste, 10 janë me akuzën e korrupsionit, do me thënë, shumë më ndryshe e vërteta nga sa tregohet. A kemi ne probleme me korrupsionin, patjetër që kemi, kush nuk ka. Por, apo e lufton kush tjetër në këtë rajon korrupsionin që po e luftojmë ne, askush. Askush. Nuk kemi pas në drejtësi të pavarur. Kur? Se po të kishim pas, do ishte luftuar më para në nivelet e larta problemi. S'është luftuar kur. A është gjithçka që thuhet ashtu siç thuhet? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Shumë çka që thuhet nuk është ashtu siç thuhet. Edhe nuk është ashtu siç duket në proceset që nisin. Dhe prandaj proceset kudo në botë dhe në drejtësinë demokratike kanë prokuror, kanë dhe gjykatës. Kanë të akuzuar, kanë akuzues, kanë dhe arbitër. Dhe është ajo që thot arbitri në fund që ka rëndësi. Nuk mundet dot që ne të bëhemi vendi ku rikthehet hija e komunizmit, me fletrufera edhe me degenerim të çdo njeriu rrugëve pa gjyq. Ne s'mund të bëhemi dot ky vend. Por për sa kohë kemi atë mallkimin e komunizmit dhe të historisë tonë akoma vërdall, si hije e zezë që sjell vërdall një tuf qorrash, e kemi dhe këtë taksirat, s'kemi ç'a bëjmë. Nuk e zgjedhim ne në demokraci kundërshtarin, e zgjedhin të tjerët. S'ka problem. Do vazhdojmë përpara dhe ne do t'i bëjmë gjërat që kemi për të bërë. Nuk diskutohet. Të gjitha. Edhe Shqipëria nuk kthehet më mbrapa, Shqipëria do shkojë aty ku është destinuar të shkojë dhe do e çojmë ne. Nuk diskutohet. Bashkë me gjithë demokratët që e gjejnë rrugën. Rrugën që duhet ja u hapim ne. Kështu që kemi shumë demokratë që kanë ardhur me ne. Drejtuesja e Agjencisë Kombëtare të Rinisë ka qenë një nga udhëheqësit e Rinisë Partisë Demokratike. Edhe sot thot ku pas kam qenë. Pse ku pas kam qenë? Për asgjë tjetër përveç se për faktin që shikon që është mes njerëzish.